fest në shtëpi janë emërtuar aktivitetet e përnatshme që po organizon Bashkia Lezhë që prej datës 3 gusht, me rastin e kthimit të emigrantëve për pushime verore. Muzika, këngët dhe vallet i kanë dhënë gjallëri sheshit kryesor të qytetit, duke tërhequr vëmendjen e shumë qytetarëve, të cilët çdo mbrëmje po kalojnë momente gëzimi dhe argëtimi. Nën kryetari i Bashkisë Lezhë Ermal Pacaj tregon mbi rëndësinë e këtyre aktiviteteve që janë kthyer në traditë për Lezhën çdo muaj gusht. Për të ngjallur jetën sociale dhe jo vetëm në qytetin e Lezhës, sepse tashmë festa në sheshin e bashkisë, e cila ka filluar me datën 3 dhe kulmon në ditën e shtektarëve në darkën e datës 15, transferon argëtimin jo vetëm në zonën bregdetare, në zonën e Shëngjinit, aty ku është dhe fokusi në fakt, por edhe në qytetin e Lezhës. Pjesëmarrja na ka bërë të mendojmë që të japim dhe të kuptojmë që të japim çdo ditë më shumë rëndësi në fakt kësaj feste. Interpretimet e artistëve nga Lezhë dhe më gjërë kanë rritur gjithnjë më shumë numrin e qytetarëve dhe emigrantëve që kalojnë mbrëmjet në sheshin kryesor të qytetit. Për t'ju ofruar shërbim sa më cilësor, festuesve janë hapur pika shërbimi ambulator të biznesit vendas. Konceptimi i këtij organizimi, që kulmon me 15 gusht, me festën tradicionale Dita e Shtektarëve, nuk është vetëm argëtim, muzikë, shërbim dhe festë, por pikëspari vlerësim dhe mirënjohje për kontributin e emigrantëve që për asnjë çast nuk e harrojnë vendindjen e tyre Lezhën.